Faruk Kukaj çdo ditë rrezikon jetën e tij. Ai është i detyruar të lëvizë në rrugën e destinuar për automjete në shumicën e rasteve, pasi trotuaret janë të larta e të papërshtatshme e shpesh të zëna. Për të arritur në vendin e tij të punës, nga qendra e qytetit, Faruku duhet të kujdeset maksimalisht e të përballet me shumë vështirësi. Kjo është rruga që çdo ditë e përshkon për me shkuar në punë, po? Po. Sa është sfiduese, sepse ka shumë të lashe pra në qasje? Po, është sfiduese për mjaft, që është për shembull rrezik për veturave, nga keqet e komunikacionit, për motit, që une nuk kom alternativ tjetër për po që ka undje totor apo konfiguracionit ku e ka mundur me kënë trotuarin zero. Dhe kështu janë të nëzonën asë zakonisht, apo trotuarit me vetura ose me gjësendet e tjera? Pa në nuk mundi me thonë zakonisht që atë e absolute, po kryesisht po. A ndihesh i rrezikum që ecë në për rrugën ku ecin edhe veturat? Pa tjetër se po, se ka shumë vetura, e qofira ka gjithëfore, edhe vëndit që ka gjithëfore natyrështi, e një e vetën e gjikun për që ka me ba. Kjo ka qenë arsye që ai të bëj padinda i komunës së Prishtinës. Prej vitit 2018, janë mbajtur vetëm dy seansa në të cilat gjykata i kërkoj të nënvizoj hapsirat se nga lëviz. Une kam padit institucionin komunën si qytetar me aftësi të kufituar që jetoj në Prishtinë për shkak mos përmbushjes se dhe thonave apo kriteve dhe vetë lidit për qatin dhe për levidit lidit. Kure ke padit komunën e Prishtinës? Dhe 2018. Po, jo në bajtë vetëm e dhe tash një dytë seansa. Si pas dy kate, që komunës kanë kërkua vetëm ku sarkulloj unë në përdisëmeri. Jo ku kom dëshirë dhe ku kom nevojë, po ku kom përdisëmeri, po mënoj vetëm në shtepi, dyre apo dyre shtepi. A me ndonë që është diskriminuese, sepse po përsëri po të kufizohet hapsira ku kemi lëviz? Normalisht e une konsiderën që mi avë diskriminuese se nuk është dhejt aty me ta përçaktua dikush të këte na keme qarkullua ndër sa në tjetë non nuk ke nevoj dhe nuk ke dhejt, apo kuptonë. Aprim Maliqi, drejtori Hendikos Kosova, thot se ka edhe rastet të tjera ku u paditën institucionet, derisa përmende dhe arsye të diskriminimit. Para dy viteve, disa persona me aftësi të kufizuara kanë filluar padindaj komunave apo institucioneve të ndryshme, me destinacion të ndryshme publik, dhe deri tash, vetëm njëri ka arë deri të procesi gjyqësor, i cili është rasti i komunës së Prishtinës, institucionit të komunës, jo kryetarit, dhe po presim se çka do të ndodhë, dhe personin e fjalë Faruk Kukaj është një personin cili është rrit, është lindë dhe është rrit në Prishtinë dhe gjithmonë ka qenë qysh nga familia, ka qenë përdoruesi i karrocës dhe gjithmonë e ka rrezikuar dhe rrezikon edhe sot jetën e tij për shkak se ai nuk mund të kalojë nëpër trotuare, nuk mund të ngjitet nëpër trotuare dhe duhet të kalojë rrugës ku kalojnë edhe veturat. Ai është rrezikim i jetës. Para më ndodhe sikur një këmbësor të kalojë rrugës, çka do të ndodhte. Mos them, qasja apo hyrja në objekte me destinacion publik, kemi qendrat miksisë familjare, sa di e ka, është e përmendur edhe një qendra kryesore miksisë familjare, pjesa e vaksinimit, ku në atë rast nuk ka qasje, kanë ndërtu një pjerrim pa shkalla, dhe kanë dalë infermierët e kanë dhënë vaksinën apo intervenimin jashtë.
Maliqi thekson se mungesa e infrastrukturës që e pamundson qasjen e personave me aftësi të kufizuara ka gjithandej në institucionet publike. Ne kemi sot shkolla, të cilat i ndërtojmë pirrinat, dikun me standarde, dikun pa standarde, dhe mendojnë se ajo ka përfunduar me aq. Po nuk ka përfunduar me aq, për arsye se katet e sipërme janë kabinetet, janë klasat e tjera, dhe çdo herë për shkak një fëmijë apo të një nxënësi duhet gjithmonë që klasa të jetë në atë kat të imponohet gjithve. Mos flas për universitetin i cili është jashtëzakonisht i paqasshëm, gjitha fakultetet janë të paqasshme, janë bërë dhe hulumtime të ndryshme dhe prej tyre hulumtimeve ka dalë se shumë persona përdorues të karrocave ndjekin shumë pak universitetin publik dhe detyron të orientohen në disa universitete private, ku edhe ato private nuk i ofrojnë qasin sa duhet, po janë pak a shumë pak më të mira dhe kjo për mungesë të infrastrukturës. Ndonë se ka akte ligjore e nënligjore, as zyrtar të qeverisë lokale dhe të atyre qendrore nuk i morën port për bazë, derisa në takime apo data që shënojnë ditën e komunitetit, nuk hezitojnë të premtojnë ndryshime. Atë ditë është propozuar një rezolutë, ku tërnesërmen është aprovuar rezoluta, e cila rezoluta në kupton që do të rishikohen dhe do të plotësohen legislacioni në Kosovë sa i përket të drejtave të personave me aftësi të kufizuara. Do të iniciohet edhe përfshirja Konventës së Kombeve të Bashkuara për të drejtat e personave me aftësi të kufizuara në Kushtetutën e Republikës së Kosovës. Do të aprovohet plani trevjeçar për të drejtat e personave me aftësi të kufizuara dhe konkretisht do të rregullohet një plan nëntëvjeçar që tjetë konkret i realizushëm që viti 2022 të shpallet viti aftësisë kufizuara. Ne këtu e kemi një shpresë, kuptohet nga institucionet e tona që vinë qeveria dhe kuvendi, që na përfshinë edhe neve gjithë organizatat e personave me aftësisë kufizuara, po nuk ka dhe shumë ligje për personat me aftësisë kufizuara. Drejtë me thamë se që thash me ndohet se ka ligje, po nuk ka shumë ligje. Ato ligje cilat janë që kanë të bëjnë me një mbështetje financiare për personat me aftësi të kufizuara për disa grupe, të cilat thash nuk mjaftojnë, kurse në dhe udhëzimi administrativ që është si akt juridik për kushte teknike apo për krimin e infrastrukturës në ligjin para universitar përmendet gjithashtu, po nuk është e shtrime në legislacionin tjetër. Për të argumentuar gjithë sfidat e përditshme të përdoruesve të karrocave, Maliqi publikisht fton zyrtarët për një shëtitje, ashtu siç para ca kohe kishte bërë edhe Faruku, e që u refuzua nga i pari kryeqytetit Shpend Ahmeti. E ftoi kryetarin e komunës apo çfarë do këndo tjetër një ndonjë person nga që ka përgjegjësi publike, dashë në nivelit qendror, dashë në nivelit lokal, dalim në rrugë, po fillojmë dhe time, edhe në për institucione, edhe në për objekte tjera me destinacion publik, dhe aty me të vërtet të ashe dhe të bindet se sa bështërsi kanë personat me aftësi të kufizuara në marrjen, pa marrë parasysh qëfar shërbime që janë ato, të qëfar dhe natyre që oshin ato. Dhe kjo gjithësësi që lidhet, që e përmendet me punësimin. Nëse infrastruktura mungon, nëse qasja mungon, nëse ambienti punës nuk është i përshtatshëm, kur them edhe brenda, nuk ka banjo, nuk ka toalet, atëherë, me të vërtet, çfarë do ligji që krijohet edhe për punësimin e personave me aftësi të kufizuara, i cili ekziston në fakt, kur nuk do të mund të zbatohet në tërsi, apo me thënë, me një përqindje jashtëzakonisht të vogël. Aprimi e Faruku janë zërat e shumë të tjerëve që kërkojnë trajtim të barabartë e të denjë në shoqëri. Nuk po mund të ndihemi mirë për shkak të ambientit jo të përshtatshëm dhe ne kemi menduar që ta përqojmë një mesazh rreth krijimit të infrastrukturës apo një mesazh që aty ku nuk ka qasje ka diskriminim dhe t'ju tregojmë institucioneve dhe shoqërisë sonë se me të vërtet jemi të diskriminuar dhe ky diskriminim me një plan, me një mobilizim të mirë të institucioneve tona, unë jam i sigurt se do të mund të arrihej. Jo 100% sigurisht për ne, sigurisht në vendet evropiane, nuk po kërkojmë ashtu,
Po spaku në spaku si përse vendet në rajon. Unë jam rritë me pritinën, zakonisht pas luft që ka filluar ditë ka dretohet dhe të regulohet, po akoma është largë për busës nevojave dhe standartit, si pas standartit Evropës, po unë këta me thonë, si do zyrtari institucioneve, ne të mendojnë që edhe ne jemi pjeshtar apo qytetar të Prishtinës dhe ne kemi drejt të levitim ku kemi dëshirë dhe ku kemi nevojë.